I bëjmë edhe një thirrje parazitëve që mundohen gjithmonë që të përdorin raste të tilla, jo vetëm jo duke shprehur solidaritet, por siç ndodh gjithmonë duke dezinformuar gjatë ditës djeshme dhe këtë çështje kemi diskutuar në fakt në mbledhjen e grupit parlamentar, ka pasur një dezinformim që ka ardhur edhe nga opozita, nga partia demokratike ose nga foltorja e partisë demokratike, por për fat keq edhe nga ndonjë media të caktuar, meqense sot është dita ndërkombëtare e televizionit, dua që të shpreh keqardhjen e madhe që dezinformimin që sjell opozita pastaj e amplifikon edhe ndonjë televizionit caktuar, lidhur me situatën hidrike, lidhur me rezervat hidrike në bazenet tona ujëmbledhëse me qëllim prodhimin e energjisë elektrike,